Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 10 në Radio Televizionin e Kosovës. Një vrasje ka ndodhur mbrëm rreth mesnatës në qytetin e Gjilanit. Një person atje është therur me thikë dhe pas lëndimeve të marra ka vdekur. Rastin për RTK-n e ka konfirmuar zëvendësi policisë rajonit të Gjilanit, Ismen Hashani. Me datë 23/10/2020, rreth orës 12:06 minuta, policia në Gjilan ka marrë një informat se në rrugën Gjon Sereqi është lënduar një person me mjet të mbret. Patrullat policore kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe kanë gjetur viktimën S. Viktima është dërguar me urgjencë në spitalin rajonal në Gjilan, pastaj në ÇKUK në Prishtinë, ka deklaruar Hashani. Sipas tij, deri tani nuk ka të arrestuar për këtë rast. Një rast tjetër i rënd i vet aksidentit ka ndodhur pas mesnate në rrugën nacionale Zubin Potok Mitrovic në fshatin Zhabar, ku si pasoj ka mbetur i vdekur një 21 vjeçar nga Mitrovica. Rastin për RTK-n e ka konfirmuar zëvendësi policisë Kosovës për rajonin e Mitrovicës, Avni Zahiti. Si pasoj aksidentit, pasageri Ash ka humbur jetën në vendin e ngjarjes, ndërsa vozici dhe dy pasagerët e tjerë pas marjes së tretmanit në spitalin rajonal në Mitrovicë janë liruar në shtëpi. Rasti është kualifikuar si aksident trafiku me fatalitet, ndërsa trupi pajet është dërguar për obduksion, ka thënë Zahiti. Kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti sot zhvillon vizitën zyrtare në Maqedoninë e Veriut me ftesë të homologut të tij Zoran Zaev. Takimi ndërmjet dy kryeministrave do të mbahet në orën 14. Kryeministri Hoti do të zhvilloj edhe takime të tjera sipas agjendës së bashkangjitur, ndërsa bëhet e ditur se atje do të nënshkruhet një memorandum bashkëpunimi për krijimin e rrjeteve të pastra 5G mes kryeministrit Hoti dhe nën sekretarit të shtetit për rritjen ekonomike, energjinë dhe mjedisin Keith Krech. Për shkak të pandemisë, mediet nuk do të jenë prezente në këto takime. Vazhdojmë edicionin me informacionet të tjera. Pas dyshimit për vjedhje të mbi 2 milion eurove nga thesari i shtetit, një vjedhje tjetër ka ndodhur në Agjencinë e Ushqimit dhe Veterinarisë. Ushtruesi detyrës së drejtorit të Agjencisë së Ushqimit dhe Veterinës Naser Krasniqi ka konfirmuar se në këtë objekt ka pasur vjedhje të kasafortës. Megjithatë, ai nuk ka dhënë detaje se çfarë ka pasur në kasafort, duke thënë se çdo deklarim mund ta dëmtojë procesin e hetimeve i cili është duke u kryer nga policia. Ai tha se dyshohet se personat kanë hyrë nga pjesa e pasme e objektit. E ndërkohë, gjykata themelore në Prishtinë ka aprovuar kërkesën e prokurorisë për caktimin e masës për një muaj para burgim për zyrtarin e Ministrisë së Financave që dyshohet për transferimin e mbi 2 milion eurove. Pas përfundimit të seancës, gjyqësore Veton Recaj, avokat mbrojtës i të dyshuarit, tha se prokuroria nuk ka paraqitur prova relevante lidhur me dyshimet për klientin e tij. Avokati Reca i tha po ashtu se pretendimet e prokuroris janë në kundërshtim me deklaratat e Ministrës së Financave, Hykmete Bajrami. Zyrtari Ministrisë së Financave, Labinot Gruda, dyshohet se përmes 4 transakcioneve ka kryer vjedhjen e mbi 2 milion eurove nga thesari i shtetit. Zhdukja mbi 2 milion eurove nga thesari i shtetit kanë gjallur reagimet të shumta. Kryeministri Abdullah Hoti tha se keqpërdoruesit dhe mashtruesit nuk do të kenë vend në sistemin publik. Opozita nga ana tjetër tha se ky rast dëshmon kthimin e mendësisë qeverisë, ku këto skandale të mëdha në shtet nuk zbardhën kur. Skandali i avullimit të mbi 2 milion eurove nga thesari i shtetit kanë gjallur reagimet të shumta në Kosovë. Kryeministri Abdullah Hoti tha se mashtruesit nuk do të kenë vend brenda sistemit publik. Mashtruesit dhe keqpërdoruesit brenda sistemit publik, brenda institucioneve, nuk kanë me pas rend. Kanë me dalë në disë përfaqe së shpejti si minë të përinë ujtë. Ministra e Financave Hykmete Bajrami tha se ky është një krim ekonomik kibernetik. Ky është një krim ekonomik i realizuar përmes një krimi të thellë kibernetik, Për skandalin e ndodhur në thesarin e shtetit ka reaguar edhe partia më e madhe opozitare, Lëvizja Vetëvendosje.
Është normale që persona të tillë të bëjnë edhe veprime të tilla, pra të vjedhin thesarin e shtetit, sepse dikush u ka garantuar që nuk do të ndëshkohen. Edhe Nisma Socialdemokrate ka reaguar lidhur me këtë rast. Ky subjekt politik e ka dënuar aktin kriminal të vjedhjes së mbi 2 milion eurove nga buxheti i shtetit. Në reagim thuhet se ky subjekt politik jo vetëm që distancohet, por është e pa kompromis në luftën kundër krimit ndaj kujdo qoftë që zgjedh të përfshihet në veprime të tilla kriminale. Kosova është trazuar nga lajmi se një punëtor i thesarit të Kosovës me iniciale LG dyshohet se përmes 4 transakcioneve të ndryshme ka bërë transferimin e mbi 2 milion eurove të buxhetit në llogari të një kompanie private, por cilat janë procedurat e transferimit të mjeteve të thesarit, Holsit jep storia në vazhdim. Ta ndjekim. Procesi i transferit të mjeteve financiare të buxhetit të vendit është i shpërndar në disa zyrtar, me halka të shumta kontrolli, por që ekzistojnë zyrtar që kanë kompetenca më specifike. Përgjithësit dhe menaxhimi i mjeteve financiare në faqen zyrtare të Ministrisë së Financave në kuadër të së cilës funksionon thesari i Kosovës janë të publikuara në procedurat për menaxhimin e qasjes së përdoruesve në sistemin informativ të menaxhimit të financave të Kosovës, i quajtur me shkurtesën SIMFK. Në këtë sistem, përveç punonjësve të thesarit të drejtë të qasjes, kanë edhe punonjës të organizatave buxhetore. Vlen të theksohet se përdoruesit e sistemit vazhdimisht monitorohen. Përdoruesi i këtij sistemi në momentin që pranon kërkesën e aprovuar nga thesari për qasje në SIMFK, e bën regjistrimin, i caktohet ID e përdoruesit, fjalkalimi, klasa funksionale dhe grupi i sigurisë. Nga këto klasa, qasje në të gjitha funksionet dhe modulet e sistemit mund të ketë vetëm udhëheci i divizionit për menaxhim dhe kontroll të brendshëm, kurse në divizionin e pagesave në thesar të drejtë kanë vetëm punëtorët e thesarit. Siç marrin vesh mediat, personi që ka përgjegjësi për të realizuar transfere vazhdimisht duhet të jetë i monitoruar, i kontrolluar nga zyrtarët e tjerë. Në rastin kur njësia e monitorimit konstaton se përdoruesi bën gabime sistematike gjatë regjistrimit të transaksioneve në SIMFK, thesari do të ndërmarrë masa duke filluar me vërejtje, pezullim i përkohshëm i qasjes deri tek marrja e certifikatës për SIMFK të lëshuar nga thesari. Në këto raste, për rimarjen e qasjes, do të iniciohet procedura nga fillimi, sikur për përdoruesit e rinj. Që nga 13 mars, sikur edhe u paraqitën dy rastet e para me COVID-19, numri i të infektuarve ka arritur në 17.422. Nga të dhënat e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, deri më sot janë shëruar 14.894 persona, ndërsa si shkak infektimit me COVID-19, kam dekur 657 persona. Ndërkaq, në nivel vendi vazhdojnë të jenë 1.871 raste aktive. Ndërkohë, 24 pacientë të infektuar me COVID-19 janë duke u trajtuar në spitalin e Pejës, prej të cilve 19 janë në oksigenoterapi, ndërsa 6 të tjerë janë në gjendje më të rëndë shëndetësore. Ende po vazhdojnë punët në për disa rrugë të kryeqytetit për çka po krijon edhe të lovi në trafik. E për shkak të punimeve prej sot nga ora 7:30 e deri të shtunën në orën 18 do të mbyllën për qarkullim rrugët Gazmen Zajmi, Alipashte Pelena dhe Karl Gega. Komuna e Prishtinës ka njoftuar se tashmë po bëhen punimet në shtresën finale të asfaltimit. Të ndërruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve, ju falenderojmë për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në edicionin e orës 11.